Mirëmbrëma të gjithë të nderuar televizionistë nga edicioni orës 19, pas pak në lajme do të ndiqni. Prokuroria zbar skemën e mashtrive me kredit, agjencia e mikrokreditit detyronte debitorët që kishin borxhe në banka të rimerrnin kredit më pas ndërhyjnë të përmbaruesi që u bllokonte pronat. Firmosen 9 urdhra arresti. 210 kg kokainë nga Panama e janë sekuestruar në portin e Pireut. Policia ka deklaruar se grupi i trafikut drejtohej nga shqiptar. Mediat greke thonë se kërkesa kishte për destinacion vendin tonë dhe më pas Evropën. Majoranca do të votojë të hënën projekt rezolutën antikorrupsion në mbledhjen e kryetarëve. PD ka deklaruar votën kundër. Deputetja Tabaku nuk e shet të nevojshme krijimin e një rezolute që sipas saj krijon mbivendosje kompetencash. Një ditë pas shpalljes së zgjedhjeve më katër korrik në Britaninë e Madhe ka nisur më njëherë fushanta. Kryeministri Rishi Sunak u shpreh bindur për një tjetër mandat qeverisës, por sondazhet flasin për një disfat të thellë. Gjim Shiti u bë futbolisti i parë shqiptar që fiton trofeun Europa League, mbrojtësi ngriti kupën ndaj Leverkusen pasi ishte kapiteni i ekipit në këtë finale. Dhe unjohem tani më gjërësisht me materialet e përgatitura gjatë ditës sotme. Prokuroria e Tiranës ka zbardhur skemën e mashtrimeve me kredit duke e firmosur 9 urdhër arreste. Rezulton se në përmjet mashtrimeve dhe vjedhjes, agjencia e mikrokredis detyron të debitorët që kishin borxhe të vjetra në banka të rimernin kredit. Më pas ndërhyn të përmbaruesi që u blokonte pronat. Prokuroria e Tiranës ka kërkuar caktimin e masave të sigurimit personale, arrest në burg dhe arrest në shtëpi për 9 persona të cilat i akuzon për skema mashtruese dhe piramidale me anë të kredive. Në pranga kanë rënë 4 persona, ndërsa 5 të tjerë janë shpallur në kërkim. Ka qenë Ministria e Drejtësisë që ka depozituar kallëzim penal ndaj disa subjekteve dhe përmbaruesve të tyre. Nga dosjeja hetimore rezulton se këtë shoqëri morën nga një bankë nivelit të dytë 3.999 kredi që konsiderohen të këqija dhe të pashlyera ndër vite, me një vlerë totale rreth 3.7 milion euro. Prokuroria thotë se u përdor një skemë shtrënguese të kredimarrjes, kur përmbet vjedhjes ju imponua debitorëve që kishin borxhe të vjetra në banka të rimerrnin kredi, edhe pse nuk kishin mundësi të shlyenin. Më pas ato bllokonin përmjet shoqërive përmbarimore rrogat, pronat apo makinat e kredimarrësve. Për likuidimin e këtyre kredive të blera nga Mikrokredit Albania, dyshohet se është përdorur vjedhja duke i detyruar kreditorët që të marrin kredit të reja pranë këtij institucioni financiar për të zhbllokuar të vjetrën që përsëri e dispononte si portofol agjencia financiare MCA. Me marrjen e një kredie të re pranë agjencisë financiare MCA, zhbllokoi përkohësisht pasuria dhe llogaritë kreditorëve, por më vonë agjencia financiare MCA shfaqej me kërkesën për likuidimin e shumave të tjera. Organi i akuzës cilëton si rastin tipik vendosjen e sekuestrimit konservativë me pasuritë e palueshme që janë shtrirë edhe ndaj personave që nuk kanë lidhje fare me ekzekutimin e vendimeve gjyqësore, një prej tyre me detyrim të prapambetur prej 347.958 lekësh. Mikrokredit Albania ka sekuestruar 14 pasuritë të palueshme të një shtetasi. 210 kg kokainë nga Panama janë sekuestruar në portin e Pireut. Policia ka deklaruar se grupi i trafikut drejtohej nga shqiptar. Mediat greke thonë se ngarkesa kishte për destinacion vendin tonë dhe më pas do të shpërndahej në Evropë. 210 kg kokainë nga Amerika Latine janë kapur nga policia greke në portin e Pireut. Droga u gjetë fshehur brenda një konteineri me karkalecë të ngrirë. Lënda narkotike ishte nisur nga Panamaja, ndërsa sipas mediave greke destinacioni ishte Shqipëria. Prej aty do të shpërndahej në vendet e Evropës Qendrore dhe Veriore. Këto janë pamjet e drogës së sekuestruar në portin e Pireut. Pakot mbanin të stampuar shenja dalluese për të rrëqen e drogës, ndërsa sinjalizimi për ngarkesën është dhënë nga DEA amerikane. Policia helene ka arrestuar 4 persona, 2 shqiptar dhe 2 grek. Nga mediat greke mësohet se shqiptarët janë një 48 vjeçar i cili quhet Jasona Mërkuri, i cili njihet edhe me dy emra të tjerë, ndërsa i prangosur i tjetër është Marcel Stafaj, 36 vjeç. Sipas njoftimit zyrtar të policisë greke, Mërkuri ishte drejtuesi i grupit të narkotrafikut. Ndaj tij kishte një urdhër arresti për përfshirje në një tjetër rast të trafikimit të drogës. Rezulton se në vitin 2017 ishte dënuar me 20 vite burg si financuesi dhe drejtuesi i një grupi që prodhonte pilula Captagon në një laborator të vendosur në një lagje të Athinës.
Majoranca do të votoj të hënën projekt rezolutën antikorupcion në mbledhjen e kryetarëve. Partia Demokratike ka deklaruar votën kundër. Deputetja Tabaku nuk e shetë nevojshme krijimin e një rezolute që si pas saj krijon mbivendosje kompetencash. Projekt rezoluta antikorupcion që u prezentua në kuvend si nisme majorancës do të marrë dritën jeshile në seancën e ditës së hënë. Me votat e socialistëve, vendimi u morë në mbledhjen e konferencës së kryetarëve. Partia Demokratike ka deklaruar votën kundër, ndërsa në përfundim të mbledhjes, deputetja Jorida Tabaku arsyetoi këtë vendim. Parlamenti sot ka nevoj për një gjithë përfshirje, për ta bërë procesin e integrimin një proces kombëtar, për të përfshirë të gjithë aktorët dhe partnerët, të mos miratojmë copa letre të cilat dihet se çfarë fundi kanë. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, kreu i grupit të Partisë Socialiste Bledi Çuçi, tha se me miratimin e kësaj rezolute nuk ka asnjë mbivendosje të kompetencave, madje sipas tij përforcohet roli i kuvendit ndaj institucioneve llogaridhënëse. Nuk mund ta bëj qeveria këtë gjë, prandaj po marrim një iniciativë të tillë në parlament. Qeveria është një nga institucionet që do të raportojë për mirëqeverisjen dhe luftën kundër korrupsionit. S'ka asnjë merak për mbivendosje kompetencash nga Këshilli i Integrimit Evropian apo komisionet e tjera. Po diskutim që majoranca ka barrën kryesore, sepse i është deleguar suvereniteti nga qytetarët, por ne kemi kërkuar gjithë përfshirjen në parlament për ta udhëhequr këtë iniciativë. Dy javë më parë, Partia Socialiste paraqiti një draft rezolut që sipas saj do të ketë një reformim institucional për të luftuar korrupsionin në funksion të shtetëbërjes europiane të Shqipërisë. Ky qëllim synohet të arrihet nëpërmjet një komisioni të posaçëm, ngritja të cilit pritet i hapet rrugë pas miratimit në seancë ditën e hënë. Kreu i shtetit Bajram Bega në një konferencë përshtyp me presidentin e Slovenisë është prerur se viti 2030 është objektivi i Shqipërisë për t'u antarësuar në BE, homologja slovene, theksa se vendi i Ballkanit Perëndimor është në familjen evropiane. Qësisë të ti, zotit Bajram Begaj. Në konferencën përshtyp me presidentin slovene Natasha Pirs Musar, presidenti Bega e shprehur se viti 2030 është objektivi i Shqipërisë për të antarësuar në bashkimin evropian. Sipas Begajt, nuk duhet që të zhgënjemi nga vendimet e Brukselit, por duhet punuar fort për arritjen e këtij objektivi. Ballkani Perëndimor mbetet ende një rajon vulnerabël nga aktorë që frymëzohen nga e kalura për të projektuar një të ardhmen që është larg Evropës dhe vlerave demokratike. Zgjerimi 2030, që doli si produkt i forumit strategjik të Bledit, është një provë tjetër konkrete e mbështetjes suaj. Ne jemi të gatshëm të bashkëpunojmë fort për ta bërë realitet këtë plan. Ky objektiv u përkrah edhe nga homologja slovene. Ajo vlerësoi punën e SPAK-ut në luftën kundër korrupsionit. Bajram Begaj. Slovenia beson se vendi i Ballkanit Perëndimor është në Bashkimin Evropian. Isha shumë e kënaqur me fjalët e Charles Michel në Bled vitin e kaluar, se Bashkimi Evropian do të duhet të pranonte shtetet deri në 2030-ën. Për Shqipërinë kjo nuk është e pamundur. Më gëzon lufta kundër korrupsionit. SPAK ka besimin tonë. Presidenti slovene Natasha Pirs Musar ka ofruar mbështetjen për reformat e integrimit të Shqipërisë në familjen evropiane edhe nga foltorja e parlamentit. Sipas saj, shtetet ballkanike meritojnë antarësimin në Bashkimin Evropian sa më shpejt të jetë mundur. Për të reduktuar goditjen e sektorit prodhues, qeveria ka miratuar garanci shtetërore të UAS me vlerë totale 4 miliard lekë, sipas vendimit që është botuar. Në fletorën, zyrtarët çdo subjekt mund të marrë kredi deri në 100 milion lekë me afatshlyerje nga 3 deri në 7 vite. Botohet në fletorën zyrtare vendimi për autorizimin e ndihmës shtetërore për garancinë shtetërore të UAS për subjektet e industrisë përpunuese. Për shkak të krizës ekonomike dhe rënies së ndjeshme të euros, industria përpunuese dhe sidomos sektori i tekstileve është goditur rënd, duke u reflektuar në uljen e eksporteve. Për të tejkaluar këtë situatë, sektori ka nevojë të përmirësojë dhe përdisojë proceset teknologjike që përdor të rrisë nivelin e produktivitetit dhe konkurrueshmërinë në tregjet ndërkombëtare. Ndaj nëpërmjet kësaj kredie, e cila në total ka vlerën e 4 miliard lekëve, qeveria synon të lehtësojë blerjen e makinerive, automatizimin e linjave të prodhimit, krijimin e kushteve strukturore për realizimin e ciklit të plotë Made in Albania, si dhe do të ketë mundësinë e disponimit të likuiditetit për nevojat të blerjes së lëndës së parë. Sipas vendimit të Komisionit të Ndihmës Shtetërore, e cila autorizon skemën e ndihmës në formën e garancisë shtetërore të UAS me bankat, përcakton se subjektet duhet të dorëzojnë kërkesën e aplikimit për HUA brenda bankave jo më vonë se 31 tetori 2024-s, ndërsa afati i fundit i nënshkrimit të kontratës është 31 dhjetori i këtij viti.
Në vendim përcaktohet se Juan Marsi duhet të jetë subjekt i regjistruar në qendrën kombëtare të biznesit, nuk duhet të ketë detyrime tatimore të papaguara në momentin e aplikimit, nuk duhet të ketë kredime probleme me vonesa prej më shumë se 60 ditësh në historik dhe në momentin aktual në regjistër kredie. Ndërsa vlera UAS që do të vendoset në dispozicion mund të varioj në përputhje me kërkesën e paraqitur nga subjekti, por në asnjë rast kredite dhëna sipas marrëveshjes së garancisë nuk do të jenë më të larta se 100 milion lek. Vendimi përcakton edhe afatet maksimale të kredisë. Në rastin e kredive për investim, në asnjë rast nuk duhet të kalohet afati prej 7 vitesh, ndërsa për kredit për blerje të lëndës së parë nuk duhet të i kaluar afati prej 3 vitesh. Eksportet gjatë muajve të parë të këtij viti kanë rënë me rreth 30%, duke rrezikuar mbylljen e shumë fabrikave të prodhimit. Gjatë një inspektimi në njësinë e shërbimit zjarfikës në bashkinë Kamës, ministri i Brendshëm Balla tha se prej një korrikut do të rriten rrogat e punonjësve. Ai theksoi se në këtë sektor po jepet fund punësimeve për qokra. Ministri i Brendshëm Tauland Balla inspektoi njësinë e shërbimit zjarfikës në bashkinë e Kamzës për të parë nga afër gjendjen e mjeteve dhe infrastrukturën. Duke falendëruar për punën e bërë, ministri theksoi se punonjësit zjarfikës janë në kategorinë parësore që do të përfitojnë në rritje page. Ju garantoj që edhe në një korrik kur do të kemi një rritje pagash të dukshme në shumë sektor publik, edhe shërbimi zjarfikës do të jetë një prej atyre që do të jenë, do të thojë on, ndër më të vlerësuarit, sepse kryeministri Rama dhe qeveria jon vlerësojnë maksimalisht punën tuaj. Qeveria shqiptare sipas Ballës synon rritjen e cilësisë së këtij shërbimi dhe me punonjës të kualifikuar. Më vjen mirë që dhe kryetarët e bashkive kanë kuptuar tani më se shërbimi zjarfikës nuk është një vend pune, ku aty mund të shosh dikë për t'i bërë një shok, por shërbimi zjarfikës duhet të jetë si kudo në shumë vende një shërbim publik i cili duhet jetë maksimalisht i vlerësuar. Nga Kamza, ministri Balla rikujtoi ndëshkimin për zjarrvënien e qëllimshme. Zjarrvënia është një vepër penale e cila dënohet ashpër nga ligji. Zjarrvënia mund të shkojë deri në 15 vite heqje lirie. Nga Kamza pritet të nisë projekti i shërbimit zjarfikës vullnetar, pasi në këtë bashki ka rreth 50 punonjës zjarfikës dhe janë një numër shumë i vogël që nuk mund t'ja dalin në sfida të mëdha. Autoriteti portual në Durrës njofton se vetëm gjatë periudhës janar-mars kanë hyrë rreth 110.000 pasagjer ose 16% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Transporti detar i udhëtarëve ka njohur një rritje me 16% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Mes personave që hyn kryesojnë shtetasit e huaj, të cilën mbërrin në vendin tonë për qëllime turistike. Megjithëse fluksi i pikut nuk ka nisur ende, numri i shtetasve që udhëtojnë me tragete ka shënuar rritje gjatë kësaj periudhe. Zyra e statistikave pranë Autoritetit Portual Durrës njofton se vetëm gjatë periudhës janar-mars kanë hyrë gjithsej 109.772 pasagjer, 16% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Gjatë muajve prill-maj është vërejtur gjithashtu një shtim i numrit të udhëtarëve, kryesisht të turistëve të huaj që hynë në vendin tonë për qëllime turistike. Referuar prenotimeve për gjatë muajve të verës sipas agjensive të udhëtimit, numri i shtetasve që do të zgjedhin linjën detare thuajse do të dyfishohet krahasuar me një vit më parë. Krahas udhëtarëve, importet e mallrave gjithashtu kanë shënuar një rritje prej 3% gjatë këtij viti, duke arritur në 1.2 milion ton mallra. Asambleja e përgjithshme e OKB-s ka miratuar rezolutën për Srebrenicën duke dënuar genocidin. 11 korriku u shpall ditën ndërkombëtare për kujtimin të viktimave. Shqipëria dhe disa vende të rajonit votuan pro. Draft resolution A is adopted. Asambleja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara ka votuar rezolutën për genocidin në Srebrenicë. Me 84 vota pro, 19 kundër dhe 68 abstenim, u vendos që 11 korriku të shpallet dita ndërkombëtare në përkujtim të viktimave të genocidit në Srebrenicë.
Shqipëria, Malizi, Maqedonia e Veriut dhe Kroacia votuan pro. Përveç Serbisë, kundër, ndër vendet e BE-s, ishte dhe Hungaria, ndërsa Greqia abstenoi. Rezoluta bën thirrje edhe për dënimin pa rezerva të çdo mohimi të genocidit në Srebrenicë, të të dënuarve për krime lufte, përfshirë edhe ata që janë përgjegjës për genocidin. Presidenti Vučić i bëri thirrje vendeve anëtare të asamblesë të mos e votojnë projekt rezolutën e paraqitur nga Gjermania dhe Ruanda. Kjo rezolutë është e politizuar. Nuk konfron ripatim në Bosnjë-Hercegovinë dhe në rajon. Përkundrazi, kjo rezolutë do të thelloj ndarje. Ajo do të hapë kutinë e Pandorës dhe të tjera rezoluta do të propozohen. Pas votimit të rezolutës, Vučić ka hedhur krave flamurin e Serbisë. Në Srebrenicë, forcat serbe vranë mbi 8000 burra dhe djem boshnjak në korrik të vitit 1995. Krimi u njohë si genocid nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në Hagë në vitin 2007. Ajo konstatoi se Serbia nuk ishte përgjegjëse dhe as bashkëpunëtore, por deklaroi se nuk bëri asgjë për ta parandaluar masakrën. Për genocidin e kryer, derim tani janë dënuar më shumë se 50 persona me rreth 700 vjet burg. Në mesin e tyre janë dhe presidenti i kohës luftës së Republikës Srpska, Radovan Karadžić, dhe komandanti i përgjithshëm i ushtrisë atëhershme serbe, Ratko Mladić. Ndryshon ndarja e mandateve të deputetëve në kuvendin e Maqedonisë së Veriut nga përsëritja e zgjedhjeve në 7 vend votime. Fronti Evropian ka humbur një mandat, ndërsa koalicioni Vlen ka arritur të siguroj edhe një deputet më shumë. Komisioni Shtetëror Zgjedhor Mbrëmjen e Semërkurës publikoi rezultatet e para pas procesit të rivotimi që u zhvillua në disa vend votime në Zhelin, Struk, Ohër dhe Krushev, ku ishin konstatuar paregullsi në procesin e votimit të 8 majit. Si pas kreut të KSZ-s, në njësin zgjedhore 5 nuk ka ndryshim në numrin e deputetve, ndërsa në zonën 6, Fronti Europian humbi një deputet, kurse koalicioni Vlen fitoi një më shumë duke barazuar rezultatin me nga 8 deputet. Megjithatë, për Frontin Evropian, ky rezultat është i papranueshëm. Arbër Ademi nga ky koalicion deklaroi gjatë emisionit Klik Plus se nuk e pranojnë rezultatin e zgjedhjeve, pasi sipas tij në Lërcë ka pasur parregullsi zgjedhore. E nga ana tjetër po vazhdojnë negociatat mes VMRO, DPMNE-s dhe Vlenit për formimin e qeverisë së re. Antonio Miloshovski nga VMRO ka shkruar sot në rrjetin social X se pret që qeveria e re të formohet deri më 20 qershor. A i tha se pjesë e qeverisë së re si pas të gjitha gjasave do të jetë VMRO, DPMNE, Vleni dhe Levizia Znam e Maksim Dimitrievskit. Si pas rezultateve të djeshme, Fronti Evropian ka 18 mandate, ndërsa koalicioni Vlen 14. BD-i nuk e pranon formimin e qeverisë me koalicionin Vlen, sepse vlerëson se nuk është legjitime, duke marë për asysh faktin se doli e dyta në zgjedhjet në blokun politik shqiptar. Një ditë pas shpalljes së zgjedhjeve të reja më 4 korrik në Britaninë e Madhe ka nisur me njëherë fushanta. Kryeministri Rishi Sunak u shpreh bindur për një tjetër mandat qeverisës të konservatorëve, por sondazhet flasin për një disfat të thellë. Një ditë pas Rishi Sunak thirrë zgjedhjet për 4 korrikun, ai dhe Keir Starmer i Partisë Laboriste nisën fushatat e tyre elektorale. Për jetin britanik BBC, Sunak u shpreh se stabiliteti ekonomik është rikthyer. Ai gjithashtu konfirmoi se fluturimet për azil kërkuesit në Ruandë nuk do të nisin përpara zgjedhjeve. Njerëzit mund të më gjykojnë mbi bazën e arritjeve të mia. Kemi parë inflacionin të normalizohet, ekonomia që stabilizohet dhe plani po funksionon. Kështu mund të përparojmë ndjenjë të ardhme të sigurt për këto. Kriza ekonomike dhe ajo e migrantëve, si dhe skandalet e njëpasnjëshme të qeverive të mëparshme, ushqyen disfatën e konservatorëve në zgjedhjet e pjesëshme lokale të 2 majit në Angli. Arsyeja kryesore pse Rishi Sunak paralajmëroi zgjedhjet në datën 4 korrik. Në një tubim në Kent, nga ana tjetër, Starmer u shpreh se është koha për të kthyer faqen dhe për të dhënë fund kaosit. Nëse doni ndryshim, duhet të votoni për të, dhe nëse doni laboristët, është një vot për të ndaluar kaosin, është një vot për të rindërtuar vendin tonë së bashku, dhe ne kemi vendosur hapa tanë të parë, duke filluar me një ekonomi të qëndrueshme. Ndërkohë, Nigel Farage,
Lideri i Partisë së Pavarësisë në Mbretërinë e Bashkuar ka konfirmuar se nuk do të kandidojë në zgjedhjet e përgjithshme. Sondazhet paralajmërojnë për një disfat të thellë për konservatorët, të cilët priten të gjejnë veten në opozitë pas gati një dekade gjysmë në pushtet. Me në krye mbi 20 pikë përpara janë laboristët, që pas kaq shumë kohësh do të marrin në dorë qeverisjen e vendit. Në moto, ngjyrat dhe fanellat tona, Federata Shqiptare e Futbollit ka zbuluar dhe uniformat që kombëtarja do të vesh para fillimit të takimeve në kampionatin evropian Gjermani 2024. Natyrisht, në dizajnin e saj, dominojnë ngjyrat e kuqe dhe e zezë, të cilat gërshetohen me njëra tjetrën. Kombëtarja shqiptare gjendet në grupin B të Euro 2024 së bashku me Spanjën, Italinë dhe Kroacinë. Turneu i kësaj vere, që do të mbahet në Gjermani nga 14 qershori deri në 14 korrik, do të transmetohet falas dhe ekskluzivisht në televizion kombëtar Klan. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Lajmesh, faleminderit që na ndoqët.